Për diskutuar pikërisht mbi këtë drafti cili ka kaluar tashmë për sigurinë kombëtare, kam kënaqësinë që të kem në studio zotin Baryl Kolçaku, deputet i Partisë Socialiste. Zoti Kolçaku, faleminderit që erdhe. Kënaqësi. Kënaqësia ime, faleminderit ftesë. Nëse do të flasim për pikat kryesore të draftit i cili tashmë ka kaluar në Komision për Sigurinë Kombëtare, cilat janë kërkesat e korave që po kalojmë? Atëre, Ilir, nuk është me draft, është një ligj që kaloi sot në parlament. Javën e kaluar dhe këtë javë ka pasur diskutime intensive në komisionet përgjegjëse, Komisioni i Politikës Jashtme dhe Sigurisë Kombëtare, pa diskutim në Komisionin e Ligjeve. Unë kam pasur fatin që të isha në të dy këto komisione. Diskutimet kanë qenë të fryqme, kanë qenë, le të themi, konstruktive. Drafti final që kaloi sot është rezultat i një pune të gjatë ndërinstitucionale që ka filluar që në vitin 2019 kur unë isha shefi shtabit përgjithshëm, po për shkak të tërmetit, pastaj pandemia, mbas andaj u prit koncepti i ri strategjik i aleancës i 2022-shit, kompasi strategjik për mbrojtje dhe sigurinë evropiane, kështu që ky dokument është një dokument që në base ka kaluar pak kohë në përgatitje, por është një dokument i arrirë, reflekton të gjitha sfidat dhe kërcënimet që kanë ndodhur, qoftë ato të brendshme, këtu kanë parasysh tërmetin, pandemin, sulmin kibernetik vit të kaluar ndaj sistemeve tona të informacionit, kanë parasysh agresionin e palishëm barbar të Rusisë ndaj Ukrainës, pra në një fjali të vetme është një dokument jo vetëm gjithë përfshirës që ka parasysh të gjitha institucionet përgjegjëse për sigurinë, por adreson të gjitha problematikat e konstatuara, fuqinë, pikat e dobta dhe të gjitha përpjekjet e shtetit për të arritur atë që janë objektivat interesat kombëtare, që çfarë të bëj, përveç sovranitetit, integritetit, pavarësisë, ka të bëj me mirëqenien e qytetarëve, ka të bëj me sigurinë e tyre, ka të bëj me funksionimin e një shteti ligjor, demokratik, ekonomi e tregut. Pra, detyrat e shtëpisë, ato që thash, por edhe detyrimet në aleancën kur ne bëjmë pjesë në NATO dhe aty ku ne aspirojmë të bashkohemi si kandidat në Bashkimin Evropian. Qartë. Nëse do të flisnim pak për sa i përket sigurisë edhe mbrojtjes kibernetike, kanë qenë shumëta në fakt sulmet kohëve të fundit, faqet zyrtare, websajtet zyrtare, por jo vetëm. Çfarë po shikohet? Për dëgjuesit, mbrojtja kibernetike është një komponent i rëndësishëm edhe i aleancës. Për herë të parë në samitin e Bukureshtit, domeni kibernetik njihet si domeni i katërt, krahas domenit toksor, ajror dhe detar. Pra, edhe aleanca e vlerëson maksimalisht domenin kibernetik, cyber, dhe mbrojtjen nga sulmet, qoftë aktorëve shtetëror, siç kishim në rastin tonë Iranin apo Korenë e Veriut apo shtetet tjera agresore, dhe nga aktorë që nuk janë, që janë hakersa për përfitime ekonomike, për ideologjike, për arsye të ndryshme. Ne nuk jemi vendi i parë që jemi goditur, ka qenë Estonia para disa vitesh, janë shumë segmente të sigurisë të vende dhe më të zhvilluara që janë në sulm të përditshëm, këtu kam parasysh Amerikën, kam parasysh Gjermaninë, kam Mbretërinë e Bashkuar, pra nuk është një dukuri e re, është një dukuri e përditshme që ndodhë, dhe jo vetë ndaj sistemeve të klasifikuara të sigurisë, se këta duhet kje prasysh, por dhe nga sistemet elektronik bankar, ati të komunikimit përdiqëm, të internetit, dhe mediumet të tjera të komunikimit. Po, qëfar parashikohet në këtë ligj, duke qënë se pavarësisht investimeve që ka bërë qeveria kove të fundit, përsa i përket mbrojtjes kibernetike, prap kemi pasur të tilë? Ne kemi pasur sulme, unë pëtëm, ne ishim në Ministrinë e Mbrojtjes para disa ditës dhe u hapë qendra e re mbrojtjes kibernetike, është një investim i qeverisë shqiptare me asistencën e qeverisë amerikane, një qendër ekselente e mbrojtjes kibernetike, krahasuar dhe me vendet tjera të NATO-s. Sulmet që kanë ndodhur ndaj sistemit të klasifikuara janë sëmbrapsur, pra ne nuk kemi kompromentim të asnjë rriti të klasifikuar dhe tani. Është një mbrojtje 24/7, pasi edhe sulmet janë të tilla, dhe kjo mbrojtje kibernetike jo vetëm do të investohet në
në sistemet moderne me edukim dhe arsimim me paga më të mira, por do të jetë çdo kohë në kontakt dhe me qendrat ekselente të NATO-s, ka një qendër të reagimit me atë të qendrës ekselente të Estonisë për mbrojtje kibernetike dhe qendra të tjera. Kemi këtu marrëdhënie në momentin që flasim. Jemi edhe në momentin, është një projekt Diana për qendrën e inovacionit, është një projekt i vazhdueshëm që midis NATO-s dhe gjitha vendeve, pasi edhe në konceptin e ri strategjik të NATO-s të 2022-shit pranohet që një sulm kibernetik ndaj një vendi të aleancës mund të konsiderohet edhe një sulm ndaj si një sulm që të aktivizojë artikullin 5, pra që është sulm si një lloj sikur është sulm toksor, detar apo ajror. Po, zoti Kolçaku, doja që të flisim edhe për një pikë tjetër. Forcimi më tejshëm i punës së shërbimeve të inteligjencës. Çfarë do të thotë kjo? Tani jetojmë në një botë të paparashikueshme me sfida dhe kërcënimet që të cilat janë jo vetëm të natyra e të reja, por dhe paparashikueshmëria është rritur. Edhe përveç përgatitjes, vigjilencës dhe gatishmërisë së sistemeve, duhet një inteligjencë e avancuar për t'i parandaluar këto. Dhe kur flas për inteligjencë, kam parasysh të gjitha disiplinat e inteligjencës, shërbimet e inteligjencës elektronike, ato me njerëz, me dyumet e hapura, të cilat duhet të monitorojnë kundërshtarët dhe të gjitha përgatitjet që ata bëjnë 24/7. Ne shërbimet tona të inteligjencës janë të përgatitura për këto sfida. Ne kemi shumë raste edhe në Shqipëri, unë kam qenë drejtuesi shërbimit të inteligjencës së Ministrisë së Mbrojtjes, që ne kemi parandaluar edhe sulme, edhe veprime të organizuara terrorista apo ekstremiste në bashkëpunim me shërbimin inteligjent të vendeve të partnerë strategjik dhe të NATO-s, por fokusin në strategjinë e sigurisë kombëtare është që të rritet investimi, të modernizohen rritet investimi ku? Se ne kemi pasur këto struktura, por kam përshtypjen se ndryshimi janë bërë si pasojë e kërkesës. Shikon, ne po flasim në këto shërbime inteligjente ka dy momente kryesore. E para është teknologjia dhe e dyta janë njerëzit. Janë të thjeshta. Teknologjia njerëz. Se kemi pasur një përshtatje të mirë midis teknologjisë. Jo, ne kemi un flas për shkak atë që njëo mirë ato të mbrojtjes, shërbimet e inteligjencës, shërbimet e zbulimit elektronik, të radiozbulimit që i themi ne, janë të një kohe të kaluar, teknologjia dhe platformat që kanë kaluar komunikimet e kundërshtarëve tanë apo armiqve kanë ndryshuar, kështu që edhe këto le të themi sisteme që monitorojnë dhe vëzhgojnë duhet të përgjigjen këtij realiteti të ri. Po kërkojnë investim, kërkojnë vëmendje të qeverisë, të gjitha strukturave dhe inkurajohet një bashkëpunim i ngushtë jo vetëm brenda për brenda vendit që janë komuniteti i zbulimit Shishit, ISMS, të Ministrisë së Brendshme, të monitorimit të inteligjencës financiare, por dhe ato me partnerët tanë, qoftë në rajon, qoftë edhe në kuadrin e NATO-s apo vendet tjera. Qartë. Një tjetër pikë që doja të diskutonim bashkë ka të bëjë me reformën në drejtësi dhe lufta kundër korrupsionit e parashikuar në strategjinë e sigurisë kombëtare. Këto nuk janë risi, sepse ka qenë edhe në dokumentin e më parashëm të strategjisë sigurisë kombëtare 2014, por fokusi dhe rëndësia që i jepet luftës ndaj korrupsionit është dhe vlerësimit dhe rëndësia që i jepet sistemit për parandalimin dhe hetimin dhe gjykimin e korrupsionit, sidomos korrupsionit në nivellet larta apo korrupsionit në sistemin shtetëror, pasi një korrupsion ose një, le të themi, dobësi në sistemin e prokurimit, në sistemin e administrimit të vlerave materiale, mund të sjellin dobësi në sistemet e mbrojtjes. Pra, në qoftë se ju kujtohet kur sulmoi Rusia Ukrainën, përveç anëve të tjera, një nga problemet që u konstatua ishte që sistemi i prokurimit i modernizimit nuk ishte funksionuar si durësi për shkak të korrupsionit. Pra, korrupsioni mund të kthehet nga problem financiar apo ekonomik, transportohet në problem sigurie. Ndaj, janë këto element soft, element të sigurisë, të cilët janë të rëndësishëm të merren në kompleksitetin e tyre. Ne nuk kemi ju treguar pamjet që
me forcat armatosa që bënë stërvitje, po siguria nuk është vetëm mbrojtja. Nuk janë vetëm siguria ndaj një sulmi agresioni të kundërshtarit, e siguria e brendshme, e siguria është rendi, është sistemi i drejtësisë, janë lufta kundër korrupsionit, siguria ushqimore, siguria energjetike, siguria le të themi e mbrojtjes së infrastrukturës kritike, ka shumë elemente të tjera, mbrojtja civile, janë shumë elemente të tjera të cilët shikohen në kompleks. Ne patëm Covidin, pandeminë. Siguria mjekësore ishte elementi më i rëndësishëm gjatë periudhës së pandemisë 2019-2022. Kështu që të gjithë këto elementë janë element të but, soft, të mbrojtjes dhe siguris, bashkë me elementet e fort, që janë mbrojtja sistemet e siguris të forcat armatosra, të cilët veprojnë në unisonën të dërlidhën me njëri tjetërin. Ndaj edhe strategia aktorët dhe faktorët duhet të konsiderojnë të tilë. Mos të arrojmë, dhe fokusi që vjetë sot në aleancë, është qëndrueshmëria, resilience, është mbrojtja civile. Pra, mos ta kuptojmë që është vetëm forca armatosë për sigurinë e një vendi. Po është gjithë sistemi, diplomacia, ekonomia e fort, sistem funksional i drejtësisë, inteligjencës dhe informacionit, dhe të gjitha këto në kompleks bashkë me ushtrinë forca armatosëra, bërbën garancinë për sigurinë e një vendit dhe mirëqenien e qytetarëve. Qartë. A do mendja që pikat kryesore i folëm, kishit diçka për të shtuar përsa i përket strategjisë për sigurinë kombëtare që doni ta flisnim, që është risile, themi, që është përfshirë në këtë strategji për 2024? Ne do të kemi element të rinj, të të shikojmë dhe strategjia ushtarake dhe planet e fatgjata të zhvillimit të forcat të armatosra, do të kemi edhe element të rinj që do të paraqisim, do të vinë në parlament. Një nga këto është komponenti rezervist, që për shumicën, për brezat paranesh nuk e shiri, pasi ne kemi pasur komponenti rezervist, gjithë popullit ka qenë ushtarë në atëko, por në le të themi, eksperiencën e shumicë vendet NATO-s, po do paraqesim edhe këtë komponent. Është komponent i rëndësishëm, komplementon forcat aktive, forcat armatosura, dhe do të jetë për emergjenca, po edhe për qëllimet e tjera, kështu që me shumë shpejt do ketë një ligj për komponent rezervist. Një pyetje që diskutohet sot nga shumica e vendet të NATO-s është edhe me iden e rikëtimit të shërbimit të ushtarak aktiv. Të detyrueshëm. Në ligj për rezervistët kemi pasur, pa dashur të ju... Ligj për rezervistët kemi pasur dhe ligj për shërbimit ushtarak aktiv të detyrueshëm kemi. Tani, ligjit që do të vinë në parlament, është përgatitur në qeveria, ka disa, le të themi, nocionet të reja, pra ka disa... përputhshmëri me realitetin që jetojmë sot. Kjo është e rëndësishme. Ndërsa për shërbimin e detyrueshëm ushtarak, akoma nuk është kristalizuar ideja nëse do të jetë nevojshme, por një gjë është e sigurt që ne në kushtetut e kemi detyrimin që çdo shtetas që ka arritur moshën e caktuar ka detyrimi për të shërbyer ADO-t. Pra, detyrimi kushtetues është, por shërbimin e kemi pezulluar për momentin, për arsye që edhe në konsultim me aleatët tanë dhe me NATO-n, por mundet të lidhë nevoja nëse kërcënimet të cilat janë të shtuara të Rusisë ndaj vendeve nga ndaj aleancës dhe NATO-s, por indirekt nga prekë dhe ne, këto kërcënime materializohen, ne duhet të kemi parasysh dhe duhet të jemi të pregatitur në radhë parë nga ana mendore, që të gjithë ne duhet të jemi gati. Në kjo se keni dëgjuar, Ministri i Mbrojtjes së Suedisë pa Edisa Koshta, mbani rezerva, mbani një elektrik, mbani bateri, mbani ushqime, ilaçe, se që disë, ata janë afër me Rusinë dhe din rrezikun, qoftë Finlanda apo Suedia, por dhe ne kemi largë, sot kufit janë shumë fluidë dhe nuk kemi largë. Kufiri kibernetik për shembull nuk ekziston, për jenë çdo kohë në vitin e parë, apo dhe kufit të tjerë. Rajoni nuk është më i sigurt se çka qenë, por prapë shqiptarisht, ne kemi forca dhe segmentet e erta edhe në rajonin e Ballkanit, ka vatra të nxehta të cilat mund të... Cilat janë ato, me që jemi këtu te Ballkani? Ne dim që paqëndrueshmëria e Republikës Srpse në Bosnjë, edhe drejtuesi i saj Dodiku, nuk është sekret që dihet, por edhe influencat ruse në rajon, qoftë ato fetare, po influencat tjera ndëretnike, kështu që ne du t'imi të pregatitur, pasi verbitaria dhe interesi Rusisë është që të ketë një front tjetër,
të largojë vëmendjen nga Ukraina dhe të ketë një front tjetër. Po, zoti Kolçaku, doja që të flisim pak edhe për aktualitetin, për zhvillimet e fundit politike. Jo, para se të shkojmë te aktualiteti, po, do të thoshe që ne kishim edhe një amendament sot nga lideri i opozitës për një amendament. Po, okay. Për një amendament për në dokumentin e strategjisë sigurisë kombëtare, ishin dy në fakt, një ishte për forcimin e luftës ndaj korrupsionit dhe të lidhet me veprimtarinë e SPAK-ut dhe gjykatës kundër krimeve të rënda. Por ishte edhe një tjetër që po, për të dhe një donacion 50 milion, lek. Qeverisë Kosovës. Amendamenti duket se është hedhur poshtë, po a mund të asjarojmë këtë gjën, a mund të bëjë Shqipëria diçka të tillë, duke qenë se kemi edhe natën mes, e cila merret me shpërdarjen e fondeve dhe me kujdesin për sigurinë. Në fakt, këtë duhet ta shpjegonte edhe në mendjen e tij dhe duhet ta ketë më të qartë lideri Basha që e propozoi. Po, ajo që duhet të them unë është që këto e para njëherë strategjia nuk është një dokument le të konceptual, është dokument i më i lartë në arkitekturën e sigurisë, por për dhënie, do të thënë nuk është problem shifrash strategjia, është prioritetesh, është interesash, është fushash, është sfidat e kërcënime dhe detyrat e çdo funksioni. Ndërsa ne kemi ligjin e buxhetit, ligjin organik të buxhetit, kemi rishikimin e buxhetit. Këto janë hapësirat ku mund të propozohet ose të mendohet një gjë e tillë. Por ajo që unë duhet të them, edhe sot, ne pa e deklaruar, ne i japim një ndihmë shumë substanciale forcës sigurisë Kosovës, vetë Kosovës. Ne sot kemi dyfishuar, ne kemi dyfishuar prezencën tonë në KFOR. Pra mas shtatorit të 2023-shit, ne kemi dyfishuar prezencën. Janë gati 100 ushtarak të fushave të ndryshme që shërbejnë në Kosovë. Vetëm një llogaritë të thjeshtë po të bëj, gati 5 milion euro nga buxheti i mbrojtjes shkon për mbajtja dhe veprimtarinë e tyre. Këtë kontribut e japim në kuadër të NATO-s. Jo, ne japim në kuadër NATO-s, por ne japim kuadër Kosovës në radhë pas, se kemi dyfishuar për Kosovën. Po pra, ne kemi për Kosovën dhe kemi bërë qëllimisht për Kosovën, se konflikte dhe problematika ka dhe në vendet tjera. Pra ne e japim direkt këtë për sigurinë e Kosovës. Nga ana tjetër, ne trajnojmë pilot kosovar në Shqipëri me helikopterët tanë, që Kugar, nëse mund të fillojmë me Black Hawk-un, kemi stërvitë për bashta, kemi marrëdhënie të tjera, dhe unë themi, ky bashkëpunim mund të jepet edhe në format tjera. Nuk e di, a është i kërkuar apo jo ky grant, nga pjesa kosovare, nuk e di a është kërkuar, por unë mendoj që ne Kosovën e ndihmojmë në shumë mënyra. Ne ndihmojmë në radhë të parë duke patur një Shqipëri të fortë dhe një Shqipëri pa kriza dhe pa problematika, stabil. Ne ndihmojmë në aspektin diplomatik. Ne kemi ulësën tonë qoftë në NATO, qoftë në struktura tjera, zeri jo, ne kemi pasur raste dhe e kemi ngritur dhe e kemi mbrojtur. Pra ka shumë mundura, mund të ketë edhe marrëveshjet e tjera që mund të bëjmë publike për të ndihmuar planet për bashta, stërvitje, shkëmbim inteligjence, ka shumë mënyra. Unë më duket se kjo është më shumë për një konsum politik, elektoral, diçka e tillë. Por do ta dëgjojmë, ndoshta do ta dëgjojmë nga kryetari Basha se ku ka qenë ideja, si e mendon. Jo, në fakt do të isha më shumë kurioz të dija argumentin që është përcjell për ta hedhur poshtë amendamentin zotit Basha. Tashi ne ishim në diskutuam strategjinë edhe te Komisioni i Sigurisë, kishim kohë gati 2 javë dhe të jashtëm nuk na erdhi në një amendament të tillë, pa pritur u shfaq në seancë plenare, nuk e dëgjuam edhe të shtjelluar, por një gjë ju them që strategjia, dokumenti i strategjisë sigurisë kombëtare, ashtu siç u miratua sot, është i plot, i arrirë dhe i kryen të gjitha funksionet. Dhe aty tek interesa strategjike të kapitullit 2, është një fjali që thotë për Kosovën, interesat e vendit tonë janë të Shqipërisë, janë të njëjta me ato të Kosovës. Pra vetëm fjala e Kosovës, vetëm Kosova përmendet në gjitha vendet. Pra do të thotë që dhe ne kemi, dhe qeveria jone ka pasur edhe në të gjitha këto takimet, që ne e kemi krye fjalë mbrojtja në interesat Kosovës kudo që jemi. Në çfarë do, unë bëj pjesë në Asamblenë Parlamentare të NATO-s, qoftë kryetari delegacionit Zoran Kodeli, qoftë antarët, kudo, në çdo seksion, në çdo mundësi që na jepet, e ngrem zërin dhe flasim për Kosovën. Pra ka shumë hapësira dhe mundësi për të përquar dhe për të qenë avokat të 50 milion nuk bëj
pse 50, pse jo 100, po pse 25, me kupton, pra fillojmë me një fjalë, pra strategia nuk është dokument, është konceptual, është strategjik, nuk merret me shifra. Se do themi pse 50, pse jo 100. E fillon kungullesha pse. E kuptova. Zoti Kolçaku, përpara se të falenderoj, doja të të pyesë gjithashtu edhe mbi zhvillimet në Partinë Socialiste. Ditën e diel do të jetë asamblea kombëtare e Partisë Socialiste. Çfarë pritet të ndodhë nëse do të mund që të ndajmë këtë detaj? Është organizimi për zgjedhjet e ardhshme, po, për flitet shumë tani, pa dasur të ndër presë se do të jetë aktiv gjithashtu edhe zoti Ruçi. Apo jo? Tani ma konfirmon diçka të tillë? Unë ju konfirmoj një diçka që Partia Socialiste para disa kohësh zhvilloi kongresin e jashtëzakonshëm, i cili i shtroi disa detyra dhe mbas detyrave që dolën nga kongresi i jashtëzakonshëm, u mbledh asambleja në muajin dhjetor, ka dalë një dokument direktiv, le të themi, e kryesisë së Partisë Socialiste, qoftë për analizat për situatën e partisë, situatë organizative, antarësimet e reja, problematikat, zgjedhjet e reja në struktura drejtuese, duke filluar nga organizata bazë, që është qeliza kryesore dhe delegatët e asamblesë të kongresit, dhe do vijoj pasaj në këshillat socialiste, rajoneve të njësive administrative, në nivellet bashkisë të qarkut, dhe do të përfundoj në muajin maj, besoj, me kongresin zgjedhor, i cili do të zgjedhin struktura drejtuese. Pra, ne jemi gjithmonë në kontakt me elektoratin, me strukturat e partisë, i dëgjojmë. Faza e parë ishte skanimi gjendjes këtyre strukturave, ka pasur probleme, ka lëvizje të antarësisë nga një vendbanim në tjetrin, ndryshim, pranime të reja. Pra është dinamike, por ne i majmë gjallë, jo vetëm kontaktet, po dëgjojmë problemet dhe shqetësimet të tyre, i adresojmë, nuk mbyllim sytë ndaj atyre problemeve. Po, jemi në kontakt, sepse fuqia e Partisë Socialiste është të strukturat e saj organizative, tek leadershipi, tek gjithë, dhe nuk është tek një person, apo tek një kryesi. Të gjitha këto në kuadër të zgjedhjeve të ardhshme, dhe nëse mund dajmë diçka për sa i përket riorganizimit, do ishte spekulim që të thoshim do ketë zgjedhje parakoshme, se zgjedhje parakoshme, zgjedhje të ardhshme, po, pa tjetër. Zgjedhje të ardhshme. Sepse zgjedhje të ardhshme janë mas një viti që i bje, dhe një vit nuk është... Pra mu thejme ka nisur fushata. Ka nisur, por ne thamë që në dhjetori që ne nisim fushata. Pasaj, ne nuk presim për fushata. Ne kemi qenë në kontakt me elektoratin gjithë kohës. Edhe kur fitojmë, edhe kur umbasim, edhe kur ka probleme, se kjo është fuqia e Partisë Socialiste që i dëgjon njerëzit, hallet dhe shqetësimet, i adreson dhe reflekton. Ne reflektojmë. Siç ka reflektuar. Ka reflektuar me leadershipin e saj në të gjitha nivellet, me përberin e qeverisë, me lëvizjet e ndryshme, për të përmirësuar punën dhe për të identifikuar ato fuqi të reja, impulse të reja për ta çuar më larg, më lart. Mirë, jemi në pritje për të parë se çfarë do të ndryshojmë mbas kësaj asambleje kombëtare. Po ju keni mbetur të emrat, ndryshojnë jo, ministrat dhe drejtues. Kjo ka ndodhur gjithmonë, ë? Po jo gjithmonë, jo gjithmonë. Jo gjithmonë. Ka pasur ndryshime, jo, ka pasur kur janë ku ka pasur ndryshime, ato janë lajmëruar që do ketë ndryshime. Ka pasur rasti që as nuk është përfolur, as kujt nuk ju shkon të ndërmend se do të kishte. Kjo është befasia strategjike. Është befasia dhe kryeministri Rama e bën më së miri këtë në fakt. Patjetër. Zoti Kolçaku, ju falenderoj shumë. Faleminderit juve. Faleminderit. Rrafsh.